Një shembol të cilin e din gjemati me vite e me vite. Baba i thëj ke gruës, burri i thëj ke gruës, që ke qikën 7 vet, veshe, se po e qoj të dajtë e vet. E të në shka i bajke asoj. E shti ke në letë gjallë jashtave me kësë me një venë shkretin. E mlejke me zalë, gjallë. E pse pra e mlejke me zalë? Shkaku, shka ka pas e vladin, 7 veçar me mlu me zalë? Thëjke ajte shpia, vetë me veti bajke menë. Burri madhaj, hakareti madhë, thëjke, e këshirë ke qikën 7 veçarë dhe thëjke. Kjo kur të bëhët e madhe, kur të rritët, e merë filoni e filoni, filoni, fisja ati sa në regullë. Aj me mu e mu bomik, e jo pra, së në bëhët aj me mu mik, së në meraj që këtë teme, ajo 7 vet ishte halonë për sheshin e dërdhë ke në midis, në prendin e vetë, ki baj ke dërdhë se kjo kur të rritët e merë filoni. Sot që shti vaktin e ka gjemati me ngrejt gjistin me pitë, po mirë me vla, s'ka pas gjidhja. Aska, nuk ka pas gjidhje o burra për shkak se s'ka pas kitab. Nuk ka pas gjidhje pëse s'ka pas djetar. Nuk ka pas gjidhje pëse s'ka pas ulema. Nuk ka pas gjidhje pëse s'ka pas ajet. Vetë prasën për vendosë që kur të bishme një kompleks, prej komplekseve po pudash ka mukësit e dikush. E mere vesh ka një herë të kush dush mukësi, veç pak me utolovit gjaku. Vetëm pak me utolovit sistemi nervor. Prej dhe një dertin, prej dertëve të saj du njohë, njerëzit të cilër nuk po njofin o gjallar. Njerëzit të cilët nuk po njofin ulema, njerëzit të cilët nuk po njofin pejgamber, edhe din po shkojnë tonë njerëzit te ai Arrafi, te ai Kahini, te ai Falçori. Hajde, kalmo. E po shka ki e mori bi, çe dinas kan flet. Ti bisti kfar, ka po shkoj po më hefni sen për mas. Zoti na ruajt, po e bi po, to ka me plam, to ka me plama. Po to ka me ploma, ashe me metre, ashe me kilometre, ashe e me mila, ashe me shka sash, to ka me ploma, po i bi, po. Hunqës e to hunqë, bismillahirrahmanirrahim. Hajt, bje shko, po më një harë, ka me të ka përsi. Edhe kje dhe këto njerës kësi kategorie mendojnë se janë rallat e fejas, halo. Edhe kësi kategorie mendojnë se në islam dhe imi s'ka problem që kemi shku për i lashmë, po mu shëru. O, Allah, jam i dashur. Allah, në Kurani Kerim ka thonë, për qëtësimin e sistemit nervor, ka thonë në Kurani Kerim, ala bi dhikri Allahi tatma innul kulub, në përmet përmen mës muë ju qëtëso sistemi nervor, në përmet përmen mës muë kur të më përmeni me sinceritet, wa dhkur rabbe ka i dha nësit, kur të arrojsh Allahu Gjelle Gjelalu, këthausu ila ilaha illa Allah, Muhammedur Rasulullah. Thuaj 100 herë, thuaj 500 herë, thuaj 1000 herë, thuaj 1000 herë. Hiç banal për ditë ka 20 herë banë rregull. Mas 1000 motit, mas 6 muajve ben Zot po të baj nemën të Allahu xhalla xhelalu se ke me harru që ke pas problem. Ke me harru që të ne arë ke qeni shqetsu. Ava tash njerëzit ku e kanë marë? Njerëzit ku? Cëllën rrugë e kanë marë? Pra, a i shka ka vërros që kënë e vetë gjallë, që si soj i ka qenë, pa hoqë, pa alim, pa djetar, pa qitap, pa gjami, pa mihrap, pa kursi, pa shkollë, pa medrese, pa fakultet, pa universitet, pa doktora shkence, që këtë probleme ka pas? E shka mi bo pra, këta është ti për mësë mu bojnë e mik me pilonin, kap qikën, në zalë, edhe në 100 kilë zalë më në tepër, gjallë në vërë dhe marri puna. Lekjo pak, po, burni, ajde maratin më abet. Mëskit shti qik gjaltin më abet që pëm kalzon mu e këtu, deri sa unë jam këtësop ti se ki drejtat me full. 4 qika i kam vërros. Kështu ka qenë. Allahu Gjelle Gjelaluhu, për menan dherë për iksaj për këti sistemi, për menan dherë për iksaj arsire, ka që u kitab Kurane ka emnin, ka që u Muhammed për nga mere ka emnin, ka thonë, Elif Lam Ra, kitabun, Anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Kët kitab po ta zbriti me i nxjerr njerëzit prej errësirës në dritë. Me i nxjerr njerëzit prej errësirës në dritë. Tibyanan li kulli shay, spiegim. Spiegim për çdo gjë. Pra hoxha, masi Kurani i Kerimi, jemi musliman që e besojmë se është kitab. Spiegim për çdo gjë, hoxha në kursi ka me fol për çdo gjë.